një program që merë e merë, s'di nga ta kapësh dhe nga ta lëshosh. Pse? Sepse aji me atëm program u tha shqiptarëve që këte e tutje në qëfë se unë do vijë në kryje të qeveris, do hani me lukë të Florinë. Marë vetëm dy elemente për të mos u zgjatë dhe të marë kontë tjetë. Aji thotë që do vijë do të shtoj pensionin 5%. Aji të risë ka haberfare nga ekonomia, qëpë dhe ekspertë të ti ekonomikë, po këto janë për propaganda partijake. Pse? Në qofë se inflacioni është 5%, qeveria nuk mund të t'japi ty një shtes pensioni 5%, po do t'japi 2.5, 2.6, ja 3, se do të mbaj rezervë për një krizë të tjetër ekonomike. Do me thëmë, aji njeri s'ka lezuar fare se zdo këtot kapitalizm, zdo këtot kapitalizm dhe sistemi ekonomisë të tregut. E para, e dyta, do hull çmimin e energjisë elektrike. Këto janë dhe pabesushme. Do hull karburantin janë pabesushme, s'ka mundësi. Do hull taksat. Nuk ka, unë më vjen keq pra takshiltarët që janë njerëz aq të mirë dhe bën një program partijak. Pse? Me taksa mbahet shteti, ai e di që dhe administrata shtetërore, dhe ushtria, dhe policia, dhe gjykata, çdo gjë që është shtetërore, mbahet nga taksat e një vendi. Dhe në qofë se ti menagjon mirë taksat e një vendi, do të thotë që do ecësh mirë. Ndryshe do futesh në recesion, do futesh në borxh, do ta shkodrosh ekonominë e vendit.